Makinë. Edhe ju them unë atyre, shiko, ju do boni aksident këtu. E di, po je do hec si ai pimi. Edhe ti që s'ke pi. Pse? Vetvetiu kur hyp në mjet, pak a shumë je si i dejtmi, po pse e hurë si i dejtmi, pse na akuzot gjithë aty? Po qashtu je vëllezër se ke shpejtësi, ke shpejtësi. Nuk je me tuke hec me kamët e tuja, Edhe po përplasesh me njeri, e përplas pak a ku di unë. Po je me shpejtësi. Edhe ai fluturon. Më dukeshin 6 ora tha kur kaloj, kur hec që jam i dejshëm. Apo s'njëjtën maqinë pa pi gotë. Normalisht, shteti këtu, ne për zotin nuk jemi kujtu sot që ka ndodhë ajo. Po ka mbi 1400 apo 1500 vjetë. Pa pak vite. Që jemi kujtu, na ka kujtu Allahu. Edhe ne mund të ishim me shokë. Mund të ishim mas hekurash. Mund të na kishte bi bari. Apo mund të kishim bo që t'u binte bari tjerëve për shkakun tonë. Ne. Po kush na drejtoi? Allahu xhele xhelaluhu. Po 1500 vjet ka që ne themi për që këtë punë. Brez mas brezi. E kur ju thamë, shiko, merrni këtë librin e Zotit. Se këtu ka diçka shumë interesante për jetën e kësaj bote, për jetën e ahiretit. Këtu nuk ka ndonjë gjo që të ketë lënë i madhi Zot, edhe mos duhet ty me të rujt veten, familjen, fëmijën, pasurinë, gjithçka të ka dhënë i madhi Zot me të rujt. Ky libër edhe ai Shitësi e ka shit atje. Prodhuesi e ka shit. Edhe s'ka ndonjë gjë të keqe, thot me shit. Jo, vëllai. Për Zotin baraz je me atë gjakun atje. Je baraz me gjakun atje. Edhe ai që ka punu, për shembull, duke e ditë që ky rrosh do shkoj për alkool, është gjynefqar njëlloj. Ku të punoj, s'e di ku punon. Mu kur më thanë me punu ke derrat në kohët e hershme, në kohët e Enver Hoxhës, komunizmit. O me hik nga puna, çdo punëtor do punojte ka i muj ke derrat. E i tham atij drejtorit mu më le të funit, thash, se mendova do të bëhet naj gjo. Po mendova që me hik nga puna. 34 vetë ishim në gjithsej. Thash mu më le të funit te ke derrat. Kur të vej puna, domethënë, ne ishim me radhë shokë. Kur shkun që duka numri 16, u presh lista. E na lajmërojnë, ne rrini pa merak, thënë se Ata shokë tjerë që kanë fillu, tash domethënë, 15 e 16 e numrët, kanë zonë mirë ato. Theshin ata klyshtë e njami, hajshin ato derrat, edhe s'na ra, alhamdulillah, domethënë, na rujti Zoti, ne mos me shku atje. Po do të kishe lanë. Do të kishe lanë. Po edhe, e njëjta gjë edhe me alkoolin. Të gjithë janë pjesëtarë. Shteti, Policia, ai që e ka prodhu, ai që e ka shit, të gjithë janë pjesëtarë. Po dhe i jati i atyne fëmijëve të është pjesëtar në qoftë se na e pi vetë alkoolin. Ti e ke miratu këtë shprehje jote, i them atij tashi me pas atë jatin tu. E ke miratu ti? Si të martoi baba ty? Me alkool? I pafsh hajrin. Po s'e kom ditë se unë kom mendu që shiko me pi pak aty ka 100 gram, ka 50 gram. Kështu kena mendur që s'është problem kjo, po e ka kalu i çikaj. Jo, të dashurit e mi. Janë disa lloj haramesh që fillojnë me pak, edhe krejt njerëzit pra ne kanë ra n'rrezik. Ça domethonë me fillu me pak? Me shiku grun atij tjetrit, s'është problem or hoxhë, po se edhe jam për të pa. Po, thonë da. Për çfarë bëhet me i hodhin sy? Po, thonë da, si gjonë s'bëhet, syni për të pa është mo. Po puna më se ja merr dy kokrra kumlla atij, ke, ke, ke kumlla vetë atij, atij, komshiut që ke, thonë, që u bo? A, si gjo më ja name për dy kokrra, a? Kaj qik, kaj qik. Po e njëjta gjo. Po e mësonte njonin djalin për duhan edhe për raki. Kom qenë vetë prezent. Du me e bo burrë hoxhë, tha. Edhe ja pak, tha. Nuk ju rrej vëllezër. Origjinal, origjinal. Jo me me lloqe kështu. Por unë kam qejf që t'i kuptojmë gjonat, edhe unë me ju dhe ju me mu. Pra mos bëjmë teori kështu me me ju kallxu 100 hadithe sot këtu. Çfarë del atje? Çfarë ke për të bërë masi të dal prej kësaj xhamie? A ke për shku me i thëj ata shishe dhe me i coptu apo jo? Apo prapë ke për të ra me atë gjendje ene me me qa për historinë e atij që ndodh atje. Edhe tha do të do me e bë burrë tha. Alkool e duhan tha, kam për t'ia mësu vetë. Plaku! Shko mlidhi kocat masaneti. A tujet, a të nipit, a të hallës, a të tezës, a të xhajt, nuk e di. I ke mlidh kocat te shteti. Të kam lajmëru unë, s'të kam mos i bërsh. Të kam lajmëru ka 1500 vjet. Që këtu thot Allahu, këta janë veprat e ndyme, thot, min ameli shejtan, janë veprat e ndyme të shejtanit. S'ka hajër. Edhe kush merret me këta, thot, është i mallku. Dil te shteti, qaj, mos qaj. Mos qaj. Domethënë, ti ke më tonë të farefisin, a jeni nga ata jo që e keni më shpejt këtë, që u ka ndodhë kjo teksirat sot, pse prej kujt pritet të ndodhi, prej hoxhës? Prej meje deshe që të ndodhi të kjo e keqe? Po unë s'pi, për shembull. Apo imoraliteti, po s'e bëj imoraliteti. Prej kujt e prite? Prej qatij shokut tënd, prej komshiut tënd, prej mikut tënd, kujt do ta presësh ti të keqen? Prej asaj priteni. Ça s'kanë kuptu i zonë, vëllezër? Kanë mendu që gjithmonë pakica nuk është e dëmshme. Ke duhani, ke alkooli, ke zinaja, disi i thaj, kur shku i bani imoralitet atij. Vetëm sot i ka hodhë. I buzëqeshi të nesërmen, si e kalovën pas nesërmen, edhe shku e ke rreziku. Edhe kanë mendu që me pak nuk është problem, këtu janë rreziku. Por çfarë thotë Allahu ke ajeti tjetër që vjen ma poshtë? Shejtani thotë nëpërmjet alkoolit dhe të bixhozit thotë verës, edhe.